Një operacion i madh i shtetit kundër kazinove ilegale e kontrabandës në Karaçev, qoi si të akuzuar në gjykat emrat e 73 kosovarve, 15 prej tyre polic. Në për të njëjtin fshat ka filluar të lulëzoj përsëri krimi e bigjozi ilegal. Janë këto pamje ekskluzive që i sjell para publikut për herë të parë Indox. Aty tashme janë ndërtuar nga e para disa objekte ku zhvillohet biznesi ilegal i bigjozit. Indox, fragmente nga këto pamje ekskluzive, i kanë darë me policinë e Kosovës, të cilve u është kërkuar që të tregojnë se çka janë duke bërë në drejtim të këtyre bizneseve të reja të bigjozit në Karaçev. Të njëjtit, nuk kanë pasur një përgjigje konkrete, posë që kanë përsëritur frazat e zakonshme, si policia e Kosovës është institucioni i zbatimit të ligjit, se të gjitha veprimet e saja i ndërmerë konform autorizimeve ligjore që ka, se çdo informacion apo rast e trajton si pas dëtyre zyrtare në bashkëpunim më organet e drejtsisë. Dyshohet që objektet ku tash po zhvillohet bigjozi ilegal janë ndërtuar pa leje. Për këtë Indox ka tentuar që të marrë një qëndrim edhe nga drejtuesit e rinj të komunës së Kamenicës, pasi që Karaçeva graviton në këtë territor, por as ata nuk kanë pranuar që të flasin para kamerës. Për kohë të gjatë në